shkruan Skënder Minxhozi. Me sa duket opozita e sotme ka vendosur të merret me gjithçka, përveç se me krizën e vërtetë që ka brenda vetes. Shpikin e sajon gjithë farë debatesh e propozimesh sterile, pajson njëri tjetrin më shumë se qeverin dhe mbi gjitha, merren nga mëngjesi në darkë me fatin personal të Sali Berishës dhe familjarëve të tij. Opozita e sotme është një grusht burash që si ndjek më askush në përsheshe, por ama kanë pas vetes plot gazetare e kameraman që duan të mbushin ekranet dhe mediat me lojën hipokrite të së djathtës shqiptare, drejt një horizonti që askush se di çfarë forme ka. Kjo anije e pavela dhe busull, shkon tashmë nga ta çojera, një propozim i fundit që nuk del nga standardi i mësipërm, është ai i krijimit të një federate opozitare, një kopje e klonuar e trenit të dikurshëm elektoral që formonte Berisha, kur kishte vulën dhe stemën e shtetit dhe të partisë në xhep. Kryetar partisë të vogla, edhe ata të lodhur e konsumuar po Ajza Basha e Berisha, u bënë thirrje në shkretë të tjerë që të lihen më njan diferencat mes PD-ve të ndryshme, e të krijohet një front që do të bashkojë numrat dhe forcat përballë sultanit të kuq Edi Rama. Krerët e vegjël bëjnë sikur nuk e shohin që mes tyre, më saktë në mes të partisë më të madhe opozitare, është ulur këmbëkryq Amerika. E kjo është një rrethane pa lëvizshme, afatgjatë dhe me pasoja të thella në shtëpinë politike të PD-s, siç e tregoi 8 janari dhe gjithçfarë erdhi më pas. Përjashtimi kategorik i Sali Berishës që Washingtoni ka imponuar PD-s së sotme është një tërmet që ka prodhuar lëkundje të forta për gjithë panelin opozitar, godina e opozitës së dikurshme, ku të gjithë vinin e mblidheshin rrotull kloçkës PD, ka qenë vërtet një formulë fitimtare përballë një PS-je më të madhe në numër votash se partia e Berishës, por ai eksperiment elektoral dikur i suksesshëm, sot është thjesht i pareplikueshëm. Dhe për këtë nuk mund të fajsohet vetëm Amerika. Propozuesit e federatës së opozitës bëjnë sikur se kuptojnë se jetojmë në kohëra cilësisht të reja, krahasuar me një apo dy dekada më parë. Shqipëria ecën ngadalë duke u zvarritur, po ama ecën. Karrierat e burrave me kostume të shtrenjta, vila e bodyguard, që ende ulen në karriget e larta të partive politike shqiptare, po vijnë drejt fundit të pashmangshëm, ndërsa ky fund duket pak më i largët për ata që janë në pushtet. Pasi vetë pushteti i maskon përkohësisht ndasit dhe krizat, për opozitën kjo ndjesi, konsumimi dhe bjerjeje është terse dhe e dukshme që largë. Bashkë me Berishën e Bashën, sot janë të konsumuar edhe një gjysmë më dyzine kryetarësh të partive më të vogla, ku rregullat e trukuara të lojës dhe mungesa e vëmendjes publike kanë bërë që ata t'i trajtojnë siglat e tyre modeste, si bashkëshe personale. Edhe këta personazhe që vijnë nga fillimet e tranzicionit në dekadën e fundit të shekullit të shkuar, janë tashmë në fund të rrugës së tyre. Do të kishte e gjithë kuptimin e botës një tërheqje dinjitoze e gjithë atyre shefave opozitar, që pas 30 vjetë qëndrimi në politikë dhe pas 10 viteve të kaluara nga një humbje në tjetrën, ta hapnin kraun. Në fakt po ndodhe kundërta, pasi kjo nisme fundit, kërkon pikërisht të shmang një proces të tillë rinovimi, të cilin po e refuzon sot me kokëforci edhe vetë PD. Si rithemelimi, ashtu edhe partia e vogël zyrtare që janë kapur pas Berishës e Bashës, kudo në opozitë sot mendohet se si të kalohet mbi murin prej gomet të Ramës, duke arnuar teshat e vjetra, e jo duke i dhënë hov një rotacionit të vërtet elita shpartiake, duke mbajtur me zorë zyrat e tyre, edhe pasi kanë humbur për më shumë se një dekad, krerët e mëdhenj dhe të vegjël të opozitës, po investojnë direkt në gjatësinë e pushtetit të socialistëve, të një të majtë e cila nuk është imunizuar nga fenomeni i largimit elitave, por që ka dhënë vite më parë një shembull me largimin e kryetarit historik Fatos Nano, qëndrimin në pushtet, ka fshehur konsumin e leadershipit, por se ka zhbërë atë. Sa po të largohen në opozit, edhe socialistët do t'i nënshtrohen të njëjtit proces, ku ndodhet sot PD dhe aleatët e saj të vegjël. Federata e opozitës është një propozim i vjetër në një kontekst të ri. Hyrja në lojë amerikanëve dhe SPAK, si krahu ushtarak i tyre, kanë nxjerrë në plan të parë rinovimin imediat të skenës politike. Truke të tilla si kjo federatë që s'ka asnjë shans të marrjet, janë thjesht për politje jashtëkohe dhe hapësire, me të tillë mendësi dhe kokë të kthyer pas. Ju duhet një prift ta hoqë që t'u ndriçoj mendjen, më shumë se sa një federat. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.